t'ju bëj të qartë që nuk do të habiteni, që në mënyrë të vazhdueshme, si kryetari i Partisë Lirisë, të jemë vazhdimisht përpara parlamentit, së bashku me gjithë ata qytetarë që ndjehen të papërfaqësuar nga një parlament me vota të vjedhura, që siç e tregojnë dosjet edhe vetë vëzhguesve të OSB, Odiri dhe raporti i tyre, ku shteti u shkri njësh me partin. Dhe si rezultat i kësaj, gjithashtu ju e dini që forca me dëmtuar ishte ish Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila në vend që të kishte 12 mandate me ato vota ka vetëm 4 mandate, kështu që forca edhe kësaj force politike qëndron në sheshe, qëndron tek njerëzit, edhe aty do të shprej me forcën e saj më të madhe zërin e tyre. Jo vetëm brenda parlamentit me 4 deputetët tanë të nderuar, por me zërin e vetë të qytetarëve përballë një parlamenti të deformuar dhe në përgjithësi të kapur si mos më keq. Zotimit, a ju keni bërë të ditur mbajtjen e protestave së bashku me Zotin Berisha. A keni diskutuar ju me të për një datë konkrete dhe a mund të flasim për një datë konkrete lidhur me fillimin e këtyre protestave? Nuk mund të flasim sot për një datë konkrete për protesta në emër të gjithë opozitës, apo të opozitës bashkuar, apo të opozitës së vërtet. Kjo nuk është shumë e rëndësishme, por mund të themi që vendi ka nevojë çdo minutë që të gjithë aty ku janë të protestojnë dhe çdo padrejtësie që ndodhë, dhe jo vetëm kur ndodhë atyre, po e kur i ndodhë komshive tanë, kur i ndodhë miqve tanë, kur i ndodhë kolegve tanë, kur i ndodhë çdo njeriu në komunitetin tonë. Dhe së dyti mund të them se Partia e Lirisë ka një agendë të sajën për të nisur tashmë protestat antikorrupsion, pikrisht aty tek vetë veprat e krimit që janë kryer, që po konsumohen, edhe të jeni të sigurt që shumë shpejt një nga protestat e para do të njoftohet në këto 24 orë. Do të ketë vazhdimisht protesta aty ku ndodh krimi, aty ku vidhet qytetari dhe taksat e tij. Kështu që kjo gjë do të ndodhë masi unë të konsultohem edhe me drejtuesit e tjerë të Partisë Lirisë. Kemi një agendë shumë të qartë përveç mbështetjes që japim çdo proteste, çdo iniciative qytetare në këtë vend. Këto protesta do të jenë së bashku me Zotin Berisha? Protesta do të jenë së bashku me gjithë forcat e tjera politike.